Një shtator ishte nën ditën e parë të regjistrimeve për vitin e ri shkollor në 84 shkollat e ciklit 9 vjeçar të Durrësit, si dhe në 29 shkollat të mesme. Në gjimnazin Gjergj Kastrioti të Skënderbeu, që në orët e para të mëngjesit, numri të regjistruarve kishte arritur shifrën e 5 nxënësve dhe po vijonte pa ndërprerje. Kryetaria e Komisionit të Regjistrimeve të kësaj shkolle, Alma Andreu, tha se këtë vit pritet që në bangët e klasave të para të gjimnazit do të uren rreth 290 nxënës në 8 klasa të reja. Regjistrimet ligjërisht kanë nisur sot në datë 1 shtator dhe do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim. Deri në këtë moment që ne po bëjmë intervistën, kemi pasur prurje nga të gjitha shkollat në zonës të interesuar për të regjistruar në shkollën tonë. Shkolla jonë ofron një kapacitet për 290 nxënësish dhe ne e pretendojmë që këtë vit të hapim rreth 8 klasa të viteve të para. Ndërsa dy nxënëse që regjistrohen për herë të parë në këtë gjimnaz thanë për Adrianet Televizion: "Ndihem shumë mirë pasi ky ka qenë gjimnazi im i preferuar, që e kam zgjedhur para shumë kohësh, domethënë që duhet vit e Gjergji." Edhe kështu. Çfarë nxënëse keni qenë? Në shkollën Maria Kaçulini. Me përparim Simon? Shumë mirë. Përse ke zgjedhur Kaçulini? M'pëlqen ky gjimnaz, sepse ka kërkesa shumë të larta, ndihem mirë në këtë gjimnaz, dhe besoj se ky është gjimnazi i duhur që unë duhet zgjedhja. Sipas kritereve të vendosura, në regjistrimit e javës së parë do të përfshihen nxënës që janë të zonës së shkollave që mbulon ky gjimnaz, ndërsa në javën e dytë, vendet që mund të mbeten vakante do të plotësohen edhe me nxënës të zonave të tjera të qytetit.